Reagjimi I parë dhe më I dhimbshmi pas lajmit tragjik të ndarjes nga jeta të Shpat Kasapit ka ardhur nga miku I tij I ngushtë, Gjesti. I tronditur, I prekur dhe me zërin që I dridhej, ai ka ndarë me publikun një mesazh që ka goditur zemrat e të gjithëve. Ike dhe ti si vëllai im, shkruan ai, duke treguar se kjo humbje nuk është thjesht largimi I një artisti, por zhdukja e një pjese të shpirtit të tij. Gjesti e ka njohur Shpatin në një kohë ku të dy ishin ende në rritje artistike dhe muzika I kishte bashkuar në një miqësi të fortë, të sinqertë dhe të pazavendësueshme. Ai e kujton Shpatin si një njeri të qeshur, të drejtë, me zemër të butë dhe të gatshëm për të ndihmuar çdo. Ai ishte njeriu me të cilin mund të qaje, mund të qeshje dhe mund t'i besoje gjithçka, shprehet Gjesti, duke theksuar vlerat e rralla që ai I mbante me vete. Në mesazhin e tij prekës, Gjesti ka treguar se lajmi I vdekjes së Shpatit e gjeti krejtësisht të papërgatitur. Ai tregon se vetëm pak ditë më parë kishin folur për projektet e reja, për planet e së ardhmes dhe për dëshirën e Shpatit për t'u rikthyer fuqishëm në skenë. Nuk e besoja që fjala jote e fundit do t'ishte flasim nesër. Tani, ai nesër nuk vjen më, shkruan ai me dhembje. Mëtej, Gjesti I është drejtuar Shpatit me fjalë që prekin çdo zemër të ndjeshme. Ai shkruan se humbja e tij I riktheu dhembjet e vjetra, pasi edhe një vëlla tjetër të jetës e kishte humbur disa vite më herët. Më dhemb dy fish, sepse ike ashtu si ai. Ike pa u përshëndetur, ike duke më lënë boshllëk që nuk mbushet kurrë. Ike dhe ti si vëllai im, shkruan ai. Në fund të reagimit, Gjesti ka falendaruar Shpatin për miqësinë, për vitet e bukura që kanë kaluar bashk dhe për kujtimet që tashmë kanë mbetur thesari I vetëm. Ai përfundon me një mesazh që e ka shpërndar masivisht. Prehu në paqe, artist I madh. Shpirti yt le të pushoj atje ku nuk ka dhimbje. Do të kujtoj gjithmonë. Ky reagim ka prekur gjithë publikun, duke dëshmuar edhe një herë se Shpat Kasapi ka lënë pas jo vetëm muzikë, por edhe zemra të thyera që nuk do ta harrojnë kurrë.